Policia shtetit njofton të gjithë qytetarët duke filluar nga dita e nesërme nuk do lejohet kalimi drejt Greqisë pa testin e koronavirusit. Sipas policisë, nga djela e pranimit KKV-s, do lejohet të hyjë në Greqi vetëm 750 shteta çdo ditë, ndërsa nga Kapshtica vetëm 300 shteta çdo ditë. Në njoftimin e policisë thuhet, nisur nga masat kufizuese për shkak të COVID-19, policia greke ka njoftuar policinë kufitare në KKV dhe Kapshticë se duke filluar nga data 16 gusht 2020, nga ora 6 deri në orën 22 çdo ditë në vardim, për të hyrë në Republikën e Greqisë nëpërmjet KKV-s, do lejohet të hyjë në Greqi vetëm 750 shteta çdo ditë, ndërsa nga Kapshtica vetëm 300 shteta çdo ditë. Për të hyrë në Republikën e Greqisë prej datës 17 gusht, sërish shndrojnë në fuqi kushtet të kenë kryer testin e COVID-19 jo më vonë se 72 orë nga dita e ultimit dhe rezultati negativ. Testimet i bën autoritetet shtetërore ose nga çdo spital apo klinike certifikuar dhe njohur nga shteti. Certifikatet të përmbajnë të dhënat personale të personit, numrin e pasaportës ose të kartës greke, rezultatin negativ të testit, emrin e institucionit ku është kryer testimi, adresën, numrin e telefonit, si e të përkthyer në gjuhën angleze. Do lejohet të hyjë në Republikën e Greqisë shtetasi që kanë leje qëndrimi greke ose shtetësi greke, punëtor sezonal, si edhe çdo shtetas që ka marrë konfirmim nga autoriteti përkatës. Çdo shtetas që do hyjë gjithashtu duhet të ketë plotësuar formularin PLF. Lëvizja drejt Kosovës, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi vijnë si më parë. Policia kufitare apelon për qytetarët që duan të udhëtojnë në drejtim të Greqisë të mos dyndën në të njëjtën kodet pikave kufitare, dhe ata që do udhëtojnë duhet të plotësojnë të gjitha kriteret e vendosur nga pala greke për të mos krijuar edhe vonesa gjatë përpunimit dokumentacionit këtyre shtetasve.